Jemi sërish së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt, kam në lidhje për një bised me Skype, Krishnik Spahiu, jurist. Përshëndetje, zoti Spahiu, faleminderit që jemi së bashku në këtë intervist. Përshëndetje. Fillimisht do flasim për fushatën, sot është data 1 maj, janë fikse edhe 14 ditë nga mbajtja e zgjedhjeve lokale të 14 majt. Si e keni parë deri më tani fushatën? Dhe çfarë pritet sipas jush gjatë këtyre dy javëve të mbetura? Mund të ketë një le të themi një intensifikim të gjuhës së fushatës, një ndryshim të saj? Po. Ndjekë qartë që ndonse janë zgjedhjet për bashkitë, zgjedhjet për pushtetin lokal, pushteti partive i ka marrë frymën dhe oksigjenin liderve dhe kandidatëve lokal, që do të thotë edhe po të shikojmë postarat e partive politike, sloganet e partive politike, hapësirën e medjave të partive politike, liderët e vjetër politik, Tresha, Rama, Meta dhe Berisha, kanë pushtuar rrugët e Shqipërisë, ekranet e medjave, faqet e gazetave, dhe nuk kuptohet nëse kemi të bëjmë në një garë për kryeministër, apo kemi të bëjmë në garë për pushtetet lokale. Aq shumë është e fortë indoktrinimi politik dhe lufta e balozëve, sa 95% e publikut nuk njohin as kandidatët e bashkive kryesore. Dhe ndjekje qartje se nuk mund të marim me mend që nëse qytetarët kanë lexuar programet politike. Unë do t'aftoja stafin e Euronews që në sondazhin e famshëm dhe të mirënjohur barometer të fusin një pyetësor për qytetarët sa përqind e tyre kanë lexuar programet e partive. Votojnë për platformat për zhvillimin e qytetit apo votojnë për logot e partive. Sepse kjo është një fatkeqësi e madhe që shqiptarët ende vazhdojnë të njëjtin avaz apo 3-4 dekada dhe nuk arrin të zgjedhin alternativat më të mira. Unë do doja që për te PD-s apo Parti Socialista apo LSI-s të kishte vota për individet të cilët janë personalitetet dhe familjet të shquara në qytetet. Fatkeqësisht këtë nuk e bëjnë. Mendoj që 14 maj për sëri do tjetë një dështim dhe 15 maj do tjetë zhgënjim. Ajo që farë unë ditë them sot për gjithë publikun e Euronews, të dashur teleshikues, në 15 maj nuk do largohet as Edi Rama, as Ilir Meta, as Sali Berisha. Në 15 maj, ata të tre do jenë sërish aty. Në 15 maj nuk do të ikë asnjëri prej tyre, në 15 maj do të ikni ju. Do të ikin qytetarët, do vazhdojnë të shkojnë drejt rinasit për të braktisur Shqipërinë. Dhe unë di keqardhje që përsëri 15 maj do jetë një zhgënjim, përsëri nuk do të ketë shpresë dhe asgjë nuk do të ndryshojë në të ardhmen e qyteteve të tyre apo në të ardhmen politike të Shqipërisë. Zoti Spahiu, ka një përgjigje nëse do të pyes pse ndodh kjo? Përse një zhgënjim, përse nuk do ndryshoj asgjë? E para, sepse kemi të bëjmë me një sistem të kapur dhe me tre persona të cilat që ditën e parë që janë futur në politik, janë marrë vesh shumë mirë me njëri tjetrin. Që ata do të sundojnë skenën politike, ata do të sundojnë Shqipërinë, pasuritë kombëtare, mediat dhe gjithë asetet e mundshme që ka i vend, do të agrabisin atë dhe nuk do të lejojnë asnjë faktor tjetër politik. Ata e din shumë mirë që nëse futet një faktor i ri politik, sikur njëri prej tyre të largohet, largohen të tre. Ata janë të tre së bashku me njëri tjetrin. Këtu nuk shtrohet çështja sa bashki do të fitoj Berisha me Metën, po sa bashki do t'i lëri Edi Rama këtyre dyve. Pra, në qofë se ka në një shqiptar që mendon që do ju numërohet vota në 14 maj, e kanë shumë gabim. Zgjedhjet në Shqipëri janë të paravendosur në tavolin. Pushtetin në Shqipëri është i paravendosur nga faktorët shumë të fuqishëm se sa votusit e fshatrave.
mos mendoni që mund të ndryshoni me votën tuaj fatin e Shqipërisë. I keni bënë re sondazhet tuaja. Shqiptarët votojnë një qeveri të cilën nuk e duan. Shqiptarët votojnë një pushtet që nuk e pëlqejnë. Shqiptarët votojnë kandidat dhe parti që ju urrejnë. Dhe ky është realiteti i hidhur i dështimit të pluralizmit politik në Shqipëri. Që do të thotë, në momentin kur një popull voton një pushtet që e urren, kjo nën kupton që opozita ka mbyllur misionin e saj, nuk ekziston. Pra, kur populli voton një qeveri dhe një parti të cilën e urren dhe nuk e do, kjo do të thotë që nuk ka alternativë tjetër. Pra, është njësoj se në kohën e Partisë së Punës. Shqiptarët votonin Partinë e Punës se nuk kishin alternativë tjetër, sepse sindikatat, Fronti Demokratik, Bashkimi Demokratik, Rinia atëherë, që me ishin vegle. O, përse do një shumë zotis pa ju? Përderisa votojt, zoti Berisha, zoti Meta, kjo do të thotë që i duan. Kanë dhe ata elektoratin e tyre, kanë dhe ata mbështetësit e tyre. Ata kanë, por nuk fitojnë. Që do unë flasë për rezultatin, nuk flasë për votimin. Jo, me qënë se më thati urrejnë, ka një i urrejnë, me që përmëndo fjallën urrejtje. Rezultatin në 15 maj dihet. Shqiptarët janë të pak nashur me qeverisjen, janë të pak nashur me të ardhmen e tyre, po përsëri votojnë të pak nashurën. Shqiptarët përsëri votojnë sepse nuk shikojnë alternativë, sepse pjesa tjetër është më errët, është më e zezë se sa ata që i qeverisin. Sepse shumica e popullit e kupton që ata janë bashkë dhe nuk e alternativë tjetër. Ata nuk kanë lënë mundësinë e lëvizjeve dhe alternativave të reja politika. Ata kanë baltosur dhe nëzirë faqen që të kujtë. Vetëm e vetëm që të sundojnë politikisht, të mbrojnë familjet e tyre, bizneset e tyre, fëmijet e tyre, parat e tyre, logarit bankare e tyre. Kjo është e vetëmja mënyrë. Ata rrinë pushtet, sepse kanë frikë nga drejtësia. Ata rrinë pushtet, sepse i kanë duart me gjakë. Ata rrinë në pushtet, sepse nuk mund dalin rrugët lirë. Okay. Tjeni të bindur që këta tre persona nuk do i shikoni kur në autobus, nuk do i shikoni kur me bicikletë rrugëve, nuk do i shikoni kur nga liçeni artificial, apo në parku në Rinia, apo në bulevardin e Tiranës duke ecur vetëm paroje. Ata nuk bëjnë gjumë të qetë. Pse ruhen ata? Pse nuk dalin si presidenti Austrisë që hypën në tren vetëm? Pse nuk dalin si udhëheqësit e Hollandës, Suedis, Danimarkës, Gjermanisë, të cilët dalin me bicikleta rrugëve? Ata nuk mund dalin të lirë. E mirë, se nuk janë të vetmi që nuk dalin të lirë, se ka dhe shtetar tjetër përveç ata që ju përmëndët që nuk ecin të lirë. Në Shqipëri të gjithë të tjerët janë ushtarë. Shqipëria ka vetëm tre sultanë. Ata tre sultanë vërtisin gjdo gjë. Pjesa tjetër është haremi i tyre. Dhe unë mendoj që zgjedhjet e 15 majit nuk do të cilin ndryshim. Partia Socialiste do të fitoj me shumicë. Dhe për hirë të një fasade për treguar që ka pluralizm Shqipëri, do t'i lëri disa provinca, disa qyteza të vogla, në veritë Shqipërisë, apo tek tuk, mund tjetë një ose dy në jugë ose në Shqipërit mesme, Berishës dhe Metës, për t'i mbajtur. Rama është i interesuar, mos e asgjësoj 100% Berishën dhe Metën. Sepse nëse do asgjëson të këta dy, slogani për para, ata mbrapa, nuk do funksionon të më. Sepse nëse do ikte Berisha dhe Meta nga politika, i bie që ajo prapa tishte vetë Edi Rama. Sepse dhe i do që e shkuara, dhe për para do ishin lider tjerë politikë. Për këta rësurë me ndoj që Rama do të fitoj thellë zgjedhjet. Si që kam deklaruar të ju, do të fitoj së paku 28 bashki, deri në 50 bashki.
dhe do t'i lëri diku tek 10 deri 12 apo 13 bashki Metës dhe Berishës për të treguar që ka pluralizëm, këta ekzistojnë dhe ekziston ajo e keqja sa për të mundësuar që ai përsëri të vazhdojë mandatin e tij. Okej, mirë. Dhe loja do të vazhdojë përsëri. Mirë, dua një koment për sa i përket gjuhës që përdorin tre liderët, Edi Rama, Sali Berisha dhe Ilir Meta. Por, kryesisht të zotit Rama, se nga zotit Meta të pak të nuk kemi parë ndonjë gjuhë që vlen për ta komentuar. Zotit Rama dhe Erjon Veliaj të cilët zakonisht në pothuajse në të gjitha fjalimet që mbajnë, kanë të njëjtin retorik. Sali Berisha nuk largohet dot nga Rinasi, Ilir Meta Fuksi, Ilagjes, Spiuni, Dylekshe, etjerë, etjerë. Përse është zgjedhur kjo mënyrë komunikimi me qytetarët nga Edi Rama dhe nga Erjon Veliaj? Sepse Edi Rama ka mbaruar Akademinë e Arteve dhe e gjitha kjo është pjesë e një regjie të paramenduar mirë për të aktruar. E keni parë filmin Koloseum, ku gladiatori ka një dialog për jeta vdekje me perandorin, dhe të gjithë ne kemi përjetuar si betejën e jo të shekullit, po të 1000 vjeçarit, të 2000 vjeçarit, dhe po të shikoni pastaj prapa skenat, filmimet në cilat flasin mbi marrëdhëniet reale të dy artistëve, po në të njëjtin vend, në Koloseum, ata pinë cigare me njëri tjetrin të përqafuar. Pra, gjë tjetër është realiteti. Dhe gjë tjetër ajo çfarë shikon turma. Turma në Koloseum. Dhe turma në Koloseum janë 2 milion votuesit shqiptar, të cilët mua më vjen shumë për të qeshur ku i besojnë debatin, akuzave dhe të sharave mes Berishës, Ramës dhe Metës. Ata janë shok dhe miq shumë të ngushtë. Ata janë artistë të përkryer, janë aktorë të cilët kanë kaluar edhe legjendat dhe perlat e kinematografisë, Kadri Roshin, Sander Prosin, Bujar Lakun, të gjithë i kanë kaluar këta. Këta mund të bëjnë edhe sikur vriten, batje kanë bërë këta edhe në bulevar, sikur janë vrarë, dhe më pas kanë qenë shok. Pse rasi është që këta kanë shtën me kalash nga njëri tjetrit. Kanë shtën në turma dhe kanë vrarë bashkëpunëtorët e njëri tjetrit. Dhe në fund, pas 6 muajsh, kanë qeverisur me njëri tjetrin, janë përqafuar. Kanë thënë, ne jemi armja. Këtyre asë nuk skuqet dhe asë nuk një nëzijet suratit. Sepse gjenë një turmë tërsisht papjekur. Elektorati shqiptar fatkesisht tregon një munges civilizimi dhe munges e kulturë demokratike që nuk ka nuhatjen për të kuptuar. Por nga ana tjetër, mendoj që edhe nuk ka çbën, nuk ka alternativ tjetër, sepse këta kanë kapur sistemin dhe nuk kanë se ku e çojnë votën e tyre. Unë nëse do të isha në Shqipëri për të votuar, më mirë do të votoja një alternativë si Laila Përnaska, si Arlin Qori, si Endri Shabani, më mirë disa lider të rinj politik, ndonë se nuk e kanë atë peshen, por që jam i sigurt nuk i kanë bërë asë një dëmë Shqipërisë. Unë do preferoja më mirë disa individ që kanë një lloj ego për të forcuar dhe për të hyrë në skenën politike, por që nuk kanë duart me gjak, nuk kanë me krime, nuk kanë bërë vrasje apo grabitje ndaj atij kombi. Shqiptarët më mirë ta çojnë votën te ta ose të shkojnë kutit votimit dhe ti vendosin. Te Roland Beko, te Roland Beko për shembull, Zoti Spahiu dhe ku qëndronin Kelida Libe dhe Roland Beko në këtë teatr? Unë për Roland Bekon, që t'jem i sinqert, nuk kam asnjë dieni që të ketë ndonjë akuzë ndaj tij. Roland Beko vjen nga një qytetë patriotike e Shqipërisë, siç është Lazarati. Unë kam shumë respekt për gjitha të krahin. Është një nga barrierat e forta të rezistencës së nacionalizmit grek dhe shovinizmit grek në periudhat saktuara. Rrjedh nga një familje shumë patriotike.
ka kaluar disa faza me Partinë Demokratike, por nuk ka pas funksione të larta, nuk është vënë ndonjëherë në targetin e akuzave për korrupsion. Ndryshe nga Alibeaj e kam pasur gjithmonë një kundërshtar politik, dhe ndaj mendime, domethënë disi të ndryshme mes Alibeaj dhe Bejkos. Unë mendoj që Bejko nuk është ushtar as i Berishës, as i Bashës, as i Alibeajt. Kjo është pikpamja ime. Ka një ambicie të caktuar, ka një sfidë të cilën mendoj, nëse do të siguroj një përqindje votas mbi 10% ose 15% të elektoratin Tiran, e ka kaluar betejën. Nëse do të marrë më pak, pastaj ndoshta do të konsiderohet dështim. Unë kam shumë dyshimet e mia për liderët e partive, Partisë Demokratike. Gjithmonë kam vënë pak në dyshim nëse është një luftë e vërtetë apo lojë. Deri më sot ka rezultuar që nuk është një luftë e vërtetë. Një nga arsyet që unë kam dyshuar dhe e bazoj është që nuk i besoj kur që nuk kishin 61 kandidat për të garuar. Kjo është krejtësisht e pavërtetë, sepse çdo parti e re politike që është futur në skenë, nga Fryma e Re Demokratike, Alianca Kuqezi, Libra, Thurja, Bindja Demokratike, të gjitha kanë pasur jo në 61, po edhe në 120 kandidat për deputet në gjithë Shqipërinë. Është krejt e pamundur që Partia Demokratike Zyrtare, e cila ka 40 deputet, ka një sër struktura në gjithë Shqipërinë, të mos gjej 61 emra. Kjo është e pavërtetë. Nuk po them 61 të fort, po 61. Pra, fakti që nuk i vunë 61, zorën disa arsye, koha do të rregojë që ndoshta nuk është një luftë reale mes tyre, por mund të jetë një lloj aktrimi ndaj amerikanëve, të cilët nuk kanë përballuar dot presionin amerikan për të shkëputur nga Berisha dhe bëjnë sigur luftë. Okay. Megjithatë, unë shpresoj që të jemi gabuar. Mbas 14 maj do të shikohet nëse Basha, Alibeaj dhe gjithë grupi anti-Berisha do të grupohen dhe do të protestojnë para Partisë Demokratike. Ajo që parëndan lojën me luftën është vetëm një. Po doja zyrtare në 15 maj, nëse hum Berisha, duhet tjetë në dyert e shqupit e Partisë Demokratike për të kërkuar nxjerrjen jashtë kësaj Berishës. Okay. Ulcim Basha dhe Alibeaj duhet të tregojnë gjithë shqiptarëve që në 15 maj nuk kanë bërë lojë, por kanë bërë luftë. Duke shkuar të dyert me mbështetësit e vet, 100, 200, 500 dhe të kërkojnë që Berisha të dalë jashtë dhe të jap dorëheqjen. Nëse ata nuk shkojnë, nëse ata nuk kërkojnë dorëheqjen, nëse ata nuk kërkojnë çelësat e partisë, zyrat me vendim gjykate, atëherë un jam nga ata që nuk besoj në luftën e këtyre dy PD-ve. Dakord, mirë, do doja një koment tuaj, zoti Spahiu, dhe për një tjetër ngjarje të kësaj fundjave, pasi në skenën politike dhe ato publike rikthehet dosja Tropoja, dhe kjo lidhet me një dëshmi, pranin e saj në SPAK për shumë orë, të një prej pjestareve të familjes Haklaj, e cila ka dëshmuar për disa orë në prokurorim. Tani, pyetja që dua të shtroj dhe që ndoshta ka qarkulluar kryesisht edhe gjatë këtyre ditëve dhe në për studio televizive. Përse rikthe tani dosja e Tropojës? Sa politike është rikthimi i saj? Un që jemi sinqert kam betur i habitur kur e pash motrën e Haklave në dyert e prokurorisë shqiptare. Sepse këto janë vrasje që ka ndodhur përpara 25 vitesh. Nuk ishte e qartë nëse ishte thirrur motra e Haklave aty apo ishte paraqitur vetë motra e Haklave. Ajo çfarë dua të them është që në periudhën kur janë kryer vrasjet në Tropoj, un kam pas zyrën time juridike, kam qenë i licencuar avokat, kam punuar avokat. Kam qenë avokati Azem Hajdarit në dy çështje që ka pasur zoti Hajdari në atë periudhë.
dhe në një farë mënyre do rezervohesha për të shprehur, sepse vlezrit e zonjës Hakla kanë vrarë një nga miqtë e mi më të mirë. Dhe duke qenë se një nga miqtë e mi më të mirë është vrarë prej vlezërve të saj, çdo deklarim apo interpretim apo analiza ime do të ishte e njashme. E kuptoj. Unë dua të jem shumë korrekt. Nuk dua të flas me as me mlefe politike, as me mlefe personale. Unë kam dyshimet e mia që këto çështje do të zbardhen për faktin sepse i mbetem gjithmonë i parimit që drejtësia e vonuar, drejtësia e harruar. Dhe për vepra penale të cilat kanë 25 deri 30 vjet të cilat kanë ndodhur. Shumë nga gjurmët, provat dhe faktet janë sfumuar. Nuk kemi të bëjmë vetëm me një vepër penale, nuk kemi të bëjmë vetëm me një vrasje. Kemi të bëjmë me mbi 50 vrasje. Dhe mendoj që engjëlli dhe djalli kanë bashkëtuar për një periudhë shumë gjatë në këtë krahin. Nuk do doja që ta politizoja në këtë fushatë elektorale, as për të baltosur në një nga lideret politik, po as për të marrë me Aisha Haklen, mos ka pojës, emrin se mos e nga trojë. Po. Sepse është një zinxhir vrasjesh të serial killerave të nga disa familje, të cilat e futën në një luftë civile Tropojën për afro 2 dekada. A e dini që në Tropoj ka qenë shumë rrezikshme për çdo kënd që të shkonte. Padyshim që duhet hetuar, por unë vëm dyshim bë shumë në dyshim mundësinë që një ditë këto ngjarje do të zbardhen. Janë sjellë, janë stërsjellë këto çështje edhe për një arsye tjetër. Edhe në qoftë se ka persona që kanë DNA, nuk guxojnë sepse klanet dhe familjet të cilat janë përfshirë në këtë kaos vrasjes, në këtë luftë barbare, në këtë masakër dhe në këtë horror të Tropojës, sa çdo kush që ka informacion tërhiqet. Okay. Të gjithë janë të friksuar. Nuk guxojnë që të prekin, të hapin kutinë e Pandorës, sepse pastaj fillon një gjakderdhje e jashtëzakonshme. Mhm. Që do doja të rezervohesha të tërhiqesh. Dakor, dhe unë nuk po e zgjas më shumë vetëm një koment, meqense pati një rikthim të kësaj çështje. Dhe së fundmi ishte me mjaft interes, mjaft i veçantë një krahasim që ju kishit bërë për një majë në Shqipëri dhe një majë në Berlin. Meqense ju jetoni atje, zoti Spaju, dhe meqense jemi në ditën ndërkombëtare, në ditën e punëtorëve, pse bëhet një paralelizim të tillë në atë formë? Sepse ndjej një keqardhje që në vendet më të zhvilluara dhe në vendet më të lumtura të perëndimit, i gjithë populli është në protest, që një maj nuk prezumohet si një ditë feste, por si një ditë proteste, ku të gjithë punësuarit protestojnë për më shumë të drejta, për paga më të larta, apo për moshën e pensioneve. Berlinezët janë protest, ndërsa tironësit janë në autostradë duke shku për peshk apo për plazh drejt Durrësit. Nga ana tjetër, francezët po djegin Parisin, ndërsa shqiptarët digjen për Luizin. Dhe unë djej shumë keqardhje që një popull aq i mjerueshëm, aq i varfër, aq i pakënaqur me pushtetin, me të drejtat, me dhunimin apo me poshtrimin që i bëhet në jetesën e tyre, zgjedhin një mënyrë që edhe ditët e protestës të kthejnë festë. Po ku e gjejnë, domethënë atë qetësi? Ku e gjejnë atë qetësi që... Po mirë, si shpjegohet kjo? E gjeni dot një përgjigje përse nuk protestojnë shqiptarët? Po, e gjeni përgjigje. Unë, përgjigja është që
E para komunizmi na ka lënë me pasoja, që do të thotë 1 maj ishte ditë feste dhe parakalonin para udhëheqjes. E dyta, mendoj që jemi një popull pa kulturë demokratike, të nënshtruar. E treta, ne nuk bëjmë revolucion për drejtat tona. Ne kemi instiktin e turmës. Nëse një kryetar partije i tret, ata janë të gatshëm të shkojnë të britën për kryetarin e partisë. Janë të gatshëm të përgjërohen për një grupim politik të cilin e shikojnë si pjesë të familjes tyre, ndërsa për drejtat e tyre, për punën e tyre, për familjen e tyreve, nuk janë të gatshëm shqiptarët të bëjnë sakrifica. Prandaj unë ndjej keqardhjen që 1 maj në Shqipëri tregon pak a shumë sa të vegjël jemi dhe atë varfrin sikur po zgjat shumë kjo pasoja se që nga ka lënë komunizmi zoti Spahiu, gati 32 vjetë dhe vazhdon e njëjta mëndësi, vazhdon e njëjti mentalitet, e njëjta kultur. Ne ende drejtojme nga tre komunistë. Edi Rama, Sali Berisha dhe Ilir Meta, të tre kanë qënë komunistë. Njëri ka qënë spion dhe dhjetë që ka ndryshuar në bjemrin, tjetëri ka qënë sekretar partije që 25-27 vjetës, ndërsa tjetëri rrithë nga një familje e byros politike. Ne kemi tre eksponentë të cilët kanë qenë funksionarë të periudës komunizmit. Pra, komunizmi dhe partia komunizma unda në 2-3 pjesë dhe reminishensat e komunizmit ne kemi ende në familje tona, në pushtetin ton, në vendet e punës, në ekranet tona. Shikoni se si janë ndarë panelet, shikoni si janë ndarë ekranet. Tani, gjysmat e medjave i kontrolon Rama, gjysmat e medjave i kontrolon Berisha dhe Meta. Nuk guxon të hapësh gazetat, do më thënë se suratet e këtyre dalin kudo. Hapim televizorin, shikojmë Edi Ramën, hapim frigoriferin, shikojmë Sali Berishën, hapim lavatricën, shikojmë Ilir Metën, nuk na ndahen të tre. Pra, ata kanë financuar çdo gjë. Ata janë futur në enë tona. Ata janë në pjesë e gjithë organizmit tonë. Dhe padyshim që ne jetojmë ende në komunizëm në Shqipëri. Ju falenderoj shumë. Prandaj 1 maj është njësoj si kone e Verozës. Ju falenderoj shumë, zoti Spahiu. Faleminderit për intervistën që ndat opinionet tuaja me ne.